në qeverit e kaluara mbledhet e përbashna, si posë të anulimi i mbledhet nga Kriministri Rama? Në fakt, nëse se cilin mbledhet të qeveris ka pasur diskutime rrëdhë datave, ka pasur ma dje raste dhe kur është dakurduar për një datë, e që më pas është dakurduar për një datë tjetër. Ma dje, me sa so, mbajmen, mbledhja e fundit e dy qeverive, Uh, kur kemi qenë ne në qeveri, ka qenë parashikuar të mbahet në Shkodër në një datë tjetër, ndërko që është vendosur në Tiran me një datë krejt tjetër. Pra, edhe kjo mund të ndodhë, të anullohet për një kohë. Pra, për po të asëm 2017-2019, uh, në kohën e qeverisë Aradina? Uh, 2021, në kohën e qeverisë uh, Hoti, uh, po flasë për, kët, uh, për këtë pjesë. Pra, mund të anullohet, të mos bjetë dakord për një datë, për shkak të agendave të dy uh, qeverive, por që pas konsultimeve të bje dakord për një datë tjetër. Normal kjo u pasi... Uh, nuk ka qenë që është e do të kësa njëre? Uh, <laughs> në fakt po, uh, kjo uh, u pasi një diçka krejt tjetër. Unë me sa e pash pra nuk është zoti Rama aje cili anulloj mbledhjën um, e qeverive, por e anulloj zotu, zoti Kurti për shkak se edhe Rama e jo, kreministri Rama... Jo, kreministri Roma i ka propozuar Kurtit kryeministrit Kurti të mbahet mledhja qeverisë, por në një format pak më të ngushtë. Ndërkohë që Kurti uh, e ka refuzuar këtë pra, ne pëshojmë që Zoti Kurti e ka problem të bashkëpunoj me të Nëse ne më herët nuk kemi dakorduar për një datë dhe kemi vendosur një datë tjetër, pra edhe nëse Zoti Rama nuk është dakorduar të mba kjo mbledhje dy qeverive në format si që ata e kanë parapar, pra të dyja qeverite e kanë parapar formate, për, këtë, ka si. për të nesërmën, pra po mirë të djetë, nëse një, njëra palë, pra njëra qeveri, pra, ka një propozim tjetër, atëherë pse duhet me pa tjetër të anullot e gjithë mdedhja në një periudhë në të cilën ndodhët Kosova, pra jo vetëm që është dashur të mbahet në ledhja dy, dy qeverive, por ma dje është dashur të mbahen shumë takime në mes uh, kreministrit Rama edhe kreministrit Kurti, si pra uh, për këtë periudhë që ne po flasim. Rama ta ka kërkuar, pra edhe këtë ndryshën të për modit, por edhe ka kërkuar ta kemë, për po si është përgjigjur. Po prandaj po thamë, se nuk mjaftan vetëm një mledhje qeverisë uh, për këtë situatë që po, uh, po uh, kalënë Kosova duhen edhe takime të shumëta, sepse ne nëse nuk koordinojemi as me Shqiprinun, nuk e di me kë duhet të koordinojemi. Pra, Kryeministri Kurti duhet ta ketë në bështetjen e plot dhe të fuqeshme prej, prej Shqipris. E jo vetëm nëse Kryeministri Rama ka kërkuar një format më të ngusht, ta në i gjithë mbledhja. lidhja. Unë këtë nuk po e kuptoj, në fakt nuk dhe duhet të ndodhte, por Kryeministri Kurti si pas me ka bërë gabem, për shkak se jo vetëm mbledhja, por do duhet të mbaqshin shumë takime me Kryeministrin e në Roma, sepse mos të harrojmë që Shqipria shumë shpesh ka ngritur qështje në bashkimin e Europianë, në Parlamentin e Europianë e kudo, qështje shumë të mdha për Kosovën. Ma dje ka pasur qështje që asë Kosova nuk i ka ngritur për vetën e saj, si që i ka ngritur Shqipria ose edhe i dirama në, në Parlamentin e Europianë. Cila pra, gjendës nëse... a të veçinë dhe? Pra nëse Edi Rama e ka para parë, pra Kryeministri Rama e ka para parë, një ta kemë të ngushtë, pse të mos ndodhë, pse na ta kemë pak më të ngushtë, të mos diskutohet për një datë jetër në të cilën ka mundur të ndodhë një mbledhje e përbashkët e qeverive në nivel uh, pra më të gjërë. Ne dim që mbledhje e qeverive zakonisht janë bajtur uh, me të gjithë ministrat. Në kone pandemisë, kur ne kemi qenë, propozimi i Kryeministri Rama ka qenë pikrisht kjo ka qenë një format pak më ingusht, pra sepse ka qenë pandemi dhe ka qenë e pa mundur uh, të mblidhen të gjithë ministrat uh, të cilat edhe ata pra që nuk kanë pasur marveshje të të caktuara uh, të nënshkruajnë, pra janë, janë mledhur. Por Ne nuk e kemi, refu, nuk, nuk e kemi refuzuar këtë, pra e kemi ke, je, dakorduar për këtë mledhje dhe e kemi bërë, e, e, e kemi vendosur bashkë të ke fundit, edhe për këtë është dashur të vendosur. Nëse ka pasur mirë, Kryeministri Rama ose jo është qështje tjetër, por në fakt, Zoti Kurti është dashur ta kuptaj këtë pjesë. Dhe si pas është dashur të mbaj këtë akim. A e rëndën përgjësionin e Kosovës, në shpa djetë, këtë situata në cilën do të Kosova, pra një një farë të gjithë kunder, e, dhe nga vetë vendohë se kini pa, pra reagimet janë të fuqeshme kunder, a me se po qënë ujnë mullitë Sërbis, po i komenën Sërbis, po i krynë argatën e vëqishit et, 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 et. e të tjera. Po i di dirama... Dhe është një armë realisht e rej për vë i ka quar uj në mullit të vëqicit në asë një mënyrë, sepse Dirama i ka kërkuar të kemë Zotit Kurti. Dhe nësi i ka takuar të, të kemë dhe Zotit Kurti e ka refuzuar, pra Zotit Kurti nuk është në gjendje të bashkëpunoja asë me Shqiprinë. Pra nuk është në gjendje të diskutoj asë me Zotin Rama, asë me uh, bëjen, asë me shëban, nuk e di nëse nuk, nuk janë në gjendje si krye Minister të bashkëpunani me me Shqiprin, pra me Kryeministrin Rama, nuk e di uh, me kë dë duhej të ishte në gjendje të diskutante vetë kurti. Pra, gabimi është të kurti dhe jo të Rama. Uh, po, do të provojmë të marëm që të ashtë një reagim nga Shqipëria, nga gasar Isami Zyra, i cilin gjithashtu, pra ka qenë i pranishëm në konferencën i arzakonshëm të kërëministit Rama nësot në Tiran, dhe...